Shkodra ka regjistruar viktimën e parë me COVID-19, ajo është një 80 vjeçare e cila ka ndërruar jetën mbrëmjen e së shtunës në spitalin rajonal, ndërsa numri në totalit të infektuarve në këtë qarë ka shkuar në 22 duke e kthyer pas Tiranës në vatrën e dytë më problematike në vend, pas Dobraçit dhe Kirasit. Një tjetër lagje e qytetit rezulton të jetë e prekur nga koronavirusi, prandaj epidemiologët kanë nisur gjurmimin e këtyre rasteve të personave të kontaktit dhe familjarve për të zbuluar këtë zinxhir të infektimit dhe për të krijuar shkëputjen. Gjatë orëve të fundit, nga 17 testet kryera, 7 rezultuan pozitive, 4 prej të cilave në familjen e lagjes Kiras dhe një tjetër në zonën e Dobraçit, njësin Rrëfina. Për të dy rastet e reja, po gjurmohen personat e kontaktit dhe pritet që të kryen të tjera testime, si në këtë familje, ashtu dhe tek dy të tjerat, ku numri i të prekurve po rritet dita ditës. Drejtuesit e institucioneve shëndetësore në Shkodër thonë se edhe motra e viktimës është në gjendje të rëndë shëndetësore për shkak të koronavirusit. Ndërkaq në bashkim Pug dhe Vau i Dejës, nuk ka patur raste të reja që kanë rezultuar pozitive nga COVID-19. Madje është shënuar dhe i shëruari i parë, një 35 vjeçar. Nga ana tjetër, epidemiologët bëjnë me dije se pjesa më e madhe e të prekurve janë të izoluar në shtëpi, pasi nuk paraqesin probleme të theksuara shëndetësore. Shpërthimi i virusit në shifrat të frikshme në orët e fundit në kryeqendrën e Veriut ka bërë që drejtuesit e shëndetësisë të kërkojnë mbi 70 personave vetë karantinim, si mas për të parandaluar infektimin e mëtejshëm të qytetarëve shkodranë.